Ekspozita Thirrëm dhe Mua mblodhi gra e vajza të profesioneve të ndryshme në sensibilizimin e shoqërisë përballë kancerit të gjirit. Ky aktivitet u realizua në tetorin roz të njohur tashmë si muaj i dedikuar për vedisimin rreth parandalimit të kancerit të gjirit. Dy nikoqire të kësaj ekspozite, Pranvera Sulejmani e Aldëze Mustafa, treguan për organizimin dhe konceptin e ekspozitës. Kjo ekspozit mbahet në shtetin e Gjilanit. Kuroj me shumë dashuri kuratorja dhe artistja Zonja Aldëze Mustafa. Isha pjesëmarrëse si artiste në këtë ekspozit, po mesazhet që e përmban dhe pesha e kësaj ekspozite më joshi shumë që Zonjës Mustafa t'i bëj ftesë që përmes ngjyrave kjo ekspozit të përcjellë dhe mesazhin vetësues dhe sensibilizues në qytetin tonë. Ne si artiste të e pas parasysh se sa e lehtë është me përcjell mesazhin përmes të bukurës, siç është arti, vendosëm që sonte t'ju mbledhim këtu gjithë juve bashkë dhe me fuqinë e juaj, me pozicionet e juaja në shoqëri, të jeni si shembull e famrave tona, të cilat kanë nevojë për ndihmën tonë, për përkrajën tonë në luftën me kancerin e gjirit. Nuk dua të zgjatem shumë, përveç që edhe një herë të ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj sonte në ekspozitë. I falenderoj jashtëzakonisht shumë gjithë artistët pjesëmarrëse këtu sot që janë prezente, po edhe që janë me punimin e tyre këtu, ku përmes artit, ngjyrave, dhe të lajos, ato kanë shprehë një emocion, ku çdo artiste ka gjithë frymëzim nga familjet e tyre, të afërmit e tyre, dhe kanë bërë që kjo ekspozit të jetë një thirrje për sensibilizim, të kushtohet gjithë grave dhe të tregohet gjithë grave se nuk janë vetëm. Ne mbështesim çdo grua dhe thrasim çdo grua që të jenë të ndërgjeshme dhe të jenë të kujdesshme ndaj shëndetit të tyre. Duke bërë një kontroll të thjesht, mund të parandalojmë një smundje të rëndë, që shumë shpejt shërohet, po të jemi të kujdeshme ndaj shëndetit tonë. Kështu që kjo ekspozitë Thirrëm dhe Mua ka për qëllim sensibilizimin dhe thirrje për çdo grua që të lejë anash gjithçka dhe t'i përkushtohet shëndetit. T'i përkushtohet dashurisë ndaj vetës, kur ka dashuri të vetja, atëherë ka dashuri të jetë për të gjithë, për familje, për shoqëri, për gjithkohë. Ju falenderoj gjithsesi të gjithë juve pjesëmarrësve këtu në Perizaj, që keni ngritë zërin, jeni bashkuar bashkë me ne për t'i ftuar të gjithë vajzat dhe gratë, si të mos trupandrojtësit e Kosovës, institucionet, gratë dhe gjithë pjesëmarrësve. Trajnerja për kancerin e gjirit në qendrën e mjekësisë familjare në Ferizaj, Afërdita Muharremi, ka thënë se kontrolla dhe ndërgjegjësimi për këtë sëmundje duhet bërë çdo muaj, jo vetëm në tetor. Vetë ka qenë moto të ndryshme, një fa Thirrëm dhe Mua, do thotë është moto e vitit 2024, ku nuk do të dasha të ishte vetëm muaj i tetor. Një fa të thrasim edhe çdo muaj tjerë. Mos jetë të turi i vetëm i muaj që të mendojmë për kancerin e gjirit, sepse lufta globale kundër kësaj sëmundjes do thotë është të vazhdueshëm. Janë tri armë të cilat janë shumë të rëndësishme të luftohet kjo luftë. Arma parë është të vetësohemi, arma dytë është të vetë kontrolohemi ose të vetë egzaminohemi, edhe në fund është arma tretë është mamografia. Për shkak të gjithë luftrat luftohen me armë të fuqishme, mirë po edhe nëse nuk fitohet lufta, lufta vazhdon për jetën, jeta është shumë e rëndësishme. Në qendrën e mjekësisë familjare, gjatë çdo vitit, do thotë prej janar deri në 10 orë, ekziston vizitat për nonat, për femnat, për gjitha ato. Të gjitha infermierët, të gjitha, do thotë dhe stafi jonë, është i trajnuar për vetë ekzaminimin e pacientit, posaçërisht edhe për edukimin. Se shumë është rëndësishme të prevenohet kjo sëmundje se sa të kurohet. Në këtë ekspozit u prezentuan rreth 45 punime të artistëve nga të gjitha trevat shqiptare.